Bismillah ve salatu ve selamu aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahu ve berekatuhu kata tumaru pral ve Ebu Eyyub. Penolo, o Allah subhanahu wa ta'ala një kadisi, kaj prenosila me gjemaro Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kaj penolo, o Allah dhe o gjale, o mo robo, me anë që zhivo të djemë të sa, sa guasu të diqe, a tu kur jek droman që zhivo të një vilan të positima. Znači, kur një avilan një këdrom mosafiri, a në blagodatër së me të djemë të kur një këdrom një avilan të puqe të gja mosafiri ku Allah dhe u gjerë të positivle. A majlo që mosafiri, manush ke gjallë të shajtë të positivle, si janë një kë umra, ka u manush shajtë të qerol e Allah e se subhanë wa ta'ala. A penolo Rasulullah së usema një kaverë hadisi sahih, ka u qerol një kë umra, katar i umra, gjiki umra, u Allah dhe u gjerë o prostisarole se lese gjunara, kaj vovqër da anë po zhivo to. E si tu selami, katar që qavore, kaj që qavore në gredi sardetut, sar tu taj sar që hanuma, jek umra inshallah binaj e pralese Farukosa, saru pralo Halili, taj i pen i hanuma i Raza, qërin ma gjahlari bistardim la kolav, inshallah binaj o Allah zë u gjelet, të muqot po rahmeti, po bereqetu pe tu mende, taj të lakshil të menjë, kava drom të menjë, inshallah binilaj, kaj të gjan, taj të irin të menjë, inshallah binaj, imanese, rahmetese, takua, taj khushur, taj ikhlas, inshallah binaj. Qerman gjahalali, assalamu alaikum, rahmetullahu, wa bereketu, ma bistana minan që duave, kan ka gjaku, Allah zë vë gjele, mosafiri gote, inshallah binaj. Assalamu alaikum, rahmetullahu, wa bereketu, wa salli la ala nebini Muhammedi sallallahu sallam, wa alaili wa sahbihi, njabin të vëksani u middin, subhanik Allahumma wa bihamdika, ashadu ala ili ala anta, wa stafiruka wa tubalin. Assalamu alaikum, rahmetullahu, wa bereketu.